Revista përshkollar Ilberi Plus mbrëm në Tetov për herë të parë organizoi manifestimin Takimi poetik i shkrimtarëve për fëmijë dhe të rinj. Ky aktivitet kulturor u mbajt në kuadër të verës kulturore tetovare dhe morën pjesë poetë të njohur të letërsisë për fëmijë nga qyteti In, Republika e Kosovës, Republika e Shqipërisë dhe diaspora. Adem Abdullahu, organizatori i manifestimit, shprehu kënaqësinë e tij se këtë ngjarje kulturore me pjesëmarrjen e tyre e kanë nderuar poetët më të njohur të poezisë shqipe për fëmijë, si Fejzi Bojku, Kalosh Çeliku, Fadil Curi, Sadia Aliti, Fatlinda Iseni dhe shumë emra të tjerë të njohur për publikun artdashës. Duke parë deficitin ose mungesën e autorëve, gjithsesi shkrimtarëve për fëmijë, gjithnjë e kemi pasur si ide që të nxitim të rinë që të shkruajnë për fëmijë, sepse kemi mungesë të autorëve të cilët merren me krijimtarinë për fëmijë. Nga mbrëmja e sonte po shohim se vërtet ky manifestim poetik ka arritur një qëllim të tillë. Manifestimin e brëmshëm në emër të komunës së Tetovës e përshëndeti udhëheqësi për veprimtari publike Ahmet Gjazimi, i cili para të pranishmave rikonfirmoi edhe një herë mbështetjen e komunës së Tetovës për realizimin dhe afirmimin e vlerave kulturore në Tetov. Për së pari herë u bë bashkimi të gjithë poetëve, të cilët shkruajnë për fëmijë, edhe këtë duke u bazuar në faktin që Ministria e Kulturës, domethënë komisioni i cili ishte për botimi e përkrahi edhe këtë veprimtari, po ashtu bëri përkrahjen edhe të revistës Ilberi. Dhe së bashku me komunën e Tovës, me përkrahje të ndërsjellë të përbashkët, zhvillohet edhe ky aktivitet. Emine Shabani theksoi se aktivitetet të tilla do të ndikojnë në mënyrë të denjë edhe për fëmijët. Menduam se e bëm më të mirën, për zgjedhjen më të mirë, si dhe çmimin special zotëri Kalosh Çeliku, një poet i njohur, dhe gjithë poezit tjera me të vërtet ishin shumë të bukura, me figuracione, me bukurinë e tyre estetike të fjalës të vargut, me atë përmbajtjen edukative, pedagogjike, siç duhet ta ketë përmbajtjen një poezi për fëmijë. Sipas programit të manifestimit poetik, u organizua edhe ora e madhe letrare. Në përmbyllje, juria në përbërje prej 3 antarëve ndau edhe 4 çmime poetike për poezinë më të vlerësuar. Sipas vlerësimit të jurisë, çmimi i parë i takoi poetit Fejzi Bojku, çmimi special Kalosh Çeliku. Ky shpërblim nuk më jepet vetëm për poezinë që lexova për këtë rast, por për një veprimtari të vazhdueshme brenda 60 pranverave, mbi 15 vepra origjinale dhe në qindra vepra të cilat i kam përkthyer dhe shqipruar nga letërsitë për fëmijë të popujve dhe vendeve të botës. Revista Ilberi Plus edhe sot i vijon aktivitetet në promovimin e veprave të botuara nga shtëpia e saj botuese.